Të nderuar të rishikues, përshëndetje, ju jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju johim me zhvillimet e ditës. Kryeministri i vendit Edi Rama ka njoftuar se nga korriku me hyrje në fuqi të vendimit të për biznesin e vogël me xhiro deri në 14 milion lekë, nuk paguan tatim fitimin. Po ashtu, a i thot se bizneset me 90 milion lekë të reja xhiro vjetore nuk do të kenë as tatim fitimi dhe as të vëshë, dhe tashmë një shqiptar mund të nisë nga zero dhe jo me taksa një biznes të ri të vogël. Nga Durrësi, ku vizitoi zyrat e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, Kryeministri i vendit Edi Rama tha se marrja e shërbimeve online ka transformuar gjithë sistemin. Sipas tij, është shmangur rallët në sportele dhe mbi të gjitha janë shmangur kontaktet fizike mes personit dhe administratës. Ndërsa, edhe më tutje akoma, bizneset e vogla që kryejnë një xhiro deri në 10 milion lekë të reja nuk paguajnë as të vëshë, zero. Këtë mbështetje dhe këtë kornizë të aktivitetit biznesi i vogël në Shqipëri e ka si vetëmi komunitet në gjithë rajonin pa taksa dhe pa të vëshë deri në 10 milion lekë të reja. Pa taksa dhe me të vëshë nga 10 deri në 14 milion lekë të reja. Janë 93.723 biznese, ose 77% e numri total të bizneseve, që paguajnë zero tatim mbi fitimin. Janë më pas 14% që paguajnë 5% tatim, dhe të dyja së bashku, këto kategori, nga ky moment, pas kalimit të ligjit në parlament, kanë zero. Zero. Ndërko, Ministri Ani Ladena i tha se shërbimet online kanë shkurtuar me 50% kohën për qytetarët. Janë 53 shërbime që qytetarët mund të marrin online, të cilat më parë ofroheshin në sportele. Shumica e shërbimeve për sigurimet shoqërore mund të merren online përmes e-Albania. Kjo për Kryeministrin Edi Rama është një shpëtim për qytetarët, të cilët në radh të parë shmangin kontaktin me administratën, i cili është një burim korrupsioni. Nga ISSH-ja në Durrës, kreu i qeverisë tha se në një të ardhme të afërt nuk do të ketë më shërbime në sportela. Nga Durrësi, ku vizitoi zyrat e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, Kryeministri i vendit Edi Rama tha se marrja e shërbimeve online ka transformuar gjithë sistemin. Sipas tij, është shmangur rallët në sportele dhe mbi të gjitha janë shmangur kontaktet fizike mes personit dhe administratës. Këtu tani duhet që qytetarët vetë ata të shmangin kontaktet fizike me administratën, sepse te kontaktet fizike duhet të pranojmë që ka akoma probleme dhe ka akoma zvarritje, sërollatje, shqetësime. Janë përdorus më të rregullt të kësaj forme, marrë shërbimi, në kursejnë e cejakët në për diellë dhe në për shi, tek kompjuteri i shpis, me libin me mbesën, tek fshinjë e zgjidhin të gjë faktikisht. Ndërko, Ministri Ani Ladena i tha se shërbimet online kanë shkurtuar me 50% kohën për qytetarët. Për këtë vit, ne do flasim me shifra sot, por ajo që është rëndësishme është koha e shkurtuar në për sportele, për të gjithë sportelet e ISSH-s, për të mos përjashtuar edhe Durrësin, dhe ulja e kohës në gati me 50% për të gjitha shërbimet. Janë 53 shërbime që qytetarët mund të marrin online, të cilat më parë ofroheshin në sportele. Presidenti i vendit Ilir Meta ka dekoruar pas vdekjes Avni Rustemin me dekoratën e Flamurit Kombëtar. Në një postim në rrjetin social, Meta thot se ka vlerësuar me dekoratën e Flamurit Kombëtar heroin e popullit Avni Rustemin. Sipas tij, vrasja e Satpashtoptanit me 13 qershor 1920 në Paris është një ngjarje për të cilën duhet të jemi të gjithë mirënjohës. Presidenti i vendit Ilir Meta vlerëson me dekoratën e Flamurit Kombëtar
Avni Rustemin, dekorat kjo më e larta e Republikës pas vdekjes. Një vlerësim i tilli bëhet me rastin e 25 vjetorit të lindjes së tij, me rastin e 125 vjetorit të lindjes në vlerësim dhe mirënjohje të thellë për aktin e tij të lartë patriotik që kreu 100 vite më parë duke azhersuar armikun kryesor të brendshëm që mbante peng procesin e rivendosjes së pavarësisë e të sovranitetit të shtetit shqiptar të shpadhur nga Ismail Qemali. Kam sot nderin dhe privilegjin të vlerësoj heroin e popullit Avni Rustemin me dekoratën e flamurit kombëtar më të lartën e Republikës. Akti i burrëror dhe mbrojtja dinjitoze e çështjes shqiptare në gjyqin historik të Parisit patë një njohon të gjërë ndërkombëtare dhe u bën burim frymëzimi për qendresën bashkëshqiptare kundër pushtuesve të huaj dhe bashkëpunëtorëve të tyre, gjë që u manifestua në luftën kombëtare të Vlorës. Shkruan kreu i shtetit në postimin e tij në rrjetin social Facebook. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Këshillin Politik, Damian Gjiknuri, është përgjigjur kërkesës së opozitës së bashkuar, e cila me anë të një letre dërguar OSBE i ODHIR-it kërkon ekspertizë. Në mbledhjen e radhës së Këshillit, Gjiknuri ka kërkuar që të bëhen propozime konkrete nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për integrim. Ai është shprehur se nuk mund të ketë dhe nuk mund të firmose letra të njarëndshme. Partia Socialiste mbetet e vendosur për të vijuar me amendimin e ndryshimeve kushtetuese në kodin zgjedhor, edhe nëse nga opozita jashtë parlamentare refuzon të paraqisë propozimet e veta. Për alajmërimi erdhi nga përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Këshillin Politik, Damian Gjiknuri, në mbydhje të mbledhjes. Ne kemi një emergjencë kohore, ligji duhet plotësohet me aktet e nevojshme, dhe ne do të vazhdojmë i mirëpresim deri në ditën e fundit që vinë me propozime konkrete. Natyrshëm që ne nuk do të lëmë vakum kushtetues dhe vakum ligjor. Ne do bëjmë çmos që të jemi zgjidhje me opozitën, por nëse ata nuk duan të bëjnë pjesë dhe nuk duan të prononcohen në lidhje me pozicionet e tyre, qoftë me pikat që trajtohen atë draft, ne patjetër do të vazhdojmë. Shkoni me ndryshime të njashme, çfarë kuptimi ka Këshilli Politik? Këshilli Politik është krijuar për shkak të benevolencës, dëshirës mirë të majorancës për të komunikuar me një palë e cila nuk ka vota në parlament. Pra nuk është fare, për i vetë vrasje politike. Gabim apo mirë, le ta gjykojë historia apo antarët e Partisë Demokratike. Ne, përtej, edhe pse kishim rekomendime të ODHIR me vete, për çështjet që ishin konkrete, ne zgjodhëm të plotësojmë kërkesat e Partisë Demokratike. Letrën e prezantuar sot në Këshill nga opozita për t'u drejtuar OSBE i ODHIR-it, Gjiknuri e cilësoi vijimësi të retorikës politike nga ana e saj. Da erdi përsëri me të njëjtën qasje politike dhe me të njëjtën retorik, tashmë të transformuar në një letër pak më ndryshe se letra e parë që kishim përgatitur, kërkesë për Këshillin. Kujtojmë dhe rastin e administrimit zgjedhor, komisioneve dhe çështjeve të tjera, koda gjinore e tjera, ka qenë opozita që pavarësisht se kishte draft tavolinë të përgatitur nga ekspertët dhe nga Partia Socialiste u kundërshtua marrja e opinionit. Çfarë i themi tash? Për të në kompetitur, unë jemi kunder marrës e më. Jo, merë një kohë, shkoni se linduaj, shkruani draftet dhe si lini në këshirë nëse e dëshironi vazhdim në mbjeles. Por tentativa si këto që përsëritet njëtat letra, njërë në Shqip, njërë në Anglisht, janë vetëm për një arsye. Për të aminuar këtë proces, për të thënë që këtu nuk ka konsensus dhe majoranza po vepron në mënyrë njashme, por mbi gjitha për të blokuar hyrjen fuqi ose zbatimin, se kushtetuta ka hyrjen fuqi, zbatimin e amendimeve kushtetuese nëpërmjet kodit zgjedhor. Majoranca vijon t'i kujtoj demokratëve që nëse nuk sjellin propozimet e tyre në Këshillin Politik, kuvendi deri me 30 shtator do të ketë draftin final për hapjen e listave dhe koalicionet parazgjedhore. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Politik, Oerd Bylykbashi, deklaroi se opozita i ka qëndruar pik për pik marrëveshjes, por sipas tyre Gjiknuri bojkotoi mbledhjen, ndërsa nga ana tjetër Petrit Vasili shtoi se Gjiknuri thotë se do ta presë dhe qep kodin zgjedhor si t'i shkojë më mirë në interes të Partisë Socialiste. Përfaqësuesit e opozitës në Këshillin Politik, Oerd Bylykbashi dhe Petrit Vasili, akuzuan Partinë Socialiste se po kërkon të bëjë ndryshime të njëanshme në kodin zgjedhor. Opozita ka qëndruar pik për pik angazhimeve të marrëveshjes së 14 janarit. Kemi kërkuar konsensus dhe konsensusi u gjet me 30 qershor mbi bazën e marrëveshjes së 5 qershorit. Ndryshimet kaluan parlament si shtoshte marrëveshje 14 janarit. Pa ndryshime dhe për ne
u plotësua detyra e këshillit. Sot, Partia Socialiste sërisht refuzoi që t'i drejtohemi ose bëhë ODHIR-it dhe përfaqësuesi Partisë Socialiste bojkotoi mbledhjen e këshillit edhe pse ishim të gatshëm të vazhdonin derisa të gjendesh një konsensus mbi çfarë do t'i çojmë ODHIR-it. Vasili shkoi më tej kur tha se Gjiknuri thotë se do të presë dhe qep kotin zgjedhor si t'i shkojë më mirë në interes të Partisë Socialiste. Sot ne vendosëm tavolinë draftin. Qëndrimi i Zotit Gjiknuri ishte bojkotimi plot, ose më keq akoma, për ditur ato që ndodhi në mbledhje, tha mund t'i drejtohem unë me një pyetje, ose bëj ODHIR-it, dhe ne i thanë këtë dakordsin tonë të plot, së bashku me gjithë çështet e tjera. Jo, tha Zoti Gjiknuri, vetëm pyetjet që bëj unë mund të shkojnë tek ose bëj ODHIR-i, pyetjet që bën opozita nuk mund të shkojnë. Gjiknuri dhe partia që përfaqëson, tha qartë para jush që partitë politike e bëjnë ligjin sipas interesit të tyre. Ne nuk jemi këtu si opozitë e bashkuar për interesat e partive politike tona. Jemi vetëm për interesin më të mirë të shqiptarëve, që të kenë mundësi që zgjedhin lirë, pa presion, pa trysni, pa kriminalitetin për këmbë dhe popullit vendos vetë se kë do ai që ta qeverisë. Por, Bylykbashi paralajmëroi se këshilli nuk ka për të shënë kur as fasad dhe as vullë noteri e mazhorancës për interesat e saj. Jemi vetëm 6 muaj nga data e zgjedhjeve. Ajo që kërkon mazhoranca është të ndryshoj mekanizmin me cilën partit marrin votat dhe votat e tyre përkthehen mandat. Komisioni Venecës dhe ODHIR-it e kanë vizë të kuqe. Këto elemente thelbësor nuk ndryshojnë nëse ka kaluar një vit. Ligji do të ishte jashtë standardeve ndërkombëtare. Dhe qëllimi i këtij këshilli politik, lexoni marrëveshjen, është arritja e konsensusit për të kapur, për të garantuar standardet ndërkombëtare të zgjedhjeve. Dhe duke përmendur elementin thelbësor të funksionimit, është konsensusi. Dhe nëse nuk ka konsensus, mekanizmi zgjidhjes së konfliktit është t'i drejtohemi ose bëhet ODHIR-it, i cili ka deklaruar gatishmërinë për të na dhënë këtë përgjigje, ne kemi kërkuar funksionimin e mekanizmit. Prisha e funksionimit të mekanizmit praktikisht dëmton mënyrën si funksionon, bën nul mënyrën si funksionon ky këshill. Do të ecim me të tjera informacione. Vjen të jetë rënduar situata e COVID-19 në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije në komunikimin e përditshëm për media se situata është e rëndë dhe gjithashtu ka bërë thirrje që të respektohen të gjitha masat parandaluese anti-COVID. Në komunikimin me mediat, Ministria bën të ditur se në 24 orët e fundit janë regjistruar 131 raste të reja dhe gjithashtu kemi 3 humbje jete. Tre pacientë, dy nga Tirana dhe një nga Peqini, kanë ndëruar jetë si pasojë e COVID-19 në 24 orët e fundit, duke çuar kështu numrin total të viktimave që nga fillimi i pandemisë në 367. 24 orët e fundit kanë humbur jetën tre pacientë, një 80 vjeçare dhe një 87 vjeçar nga Tirana, një 78 vjeçar nga Peqini. Doktoresha Rovena Daja nga Instituti i Shëndetit Publik deklaroi se në 24 orë janë kryer 825 testime për personat të dyshuar të prekur, nga ku rezultuan pozitiv 131 raste të reja. Shpërndara geografike e këtyre rasteve ka vijuar në 21 qytete. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në 24 orët e fundit janë shëruar nga virusi edhe 47 qytetar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 825 testime dhe janë konfirmuar 131 raste të reja me SARS-CoV-2. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 47 qytetarë, duke çuar numrin në total mbi 7000. Shpërndarja gjeografike e rasteve të reja është si vijon: 68 të prekur në Tiranë, 8 në Lushnjë, 6 në Shkodër dhe Gjirokastër, 5 në Has, 4 në Kruj dhe Dibër, 3 në Durrës, Korçë, Kavaj, Berat dhe Divjak, 2 në Kurbin, Devol, Mat, Pogradec, Delvin dhe Roskovec, 1 në Kukës, Vlorë dhe Malësi e Madhe.
Sa i përket situatës në spitalet COVID, situata ka vijuar të rëndohet ku aktualisht po marrin trajtim 201 pacient, 17 janë në terapi intensive, ndërsa 8 pacient janë në intubim. Në të dy spitalet, Infektiv dhe Shefqet Ndroqi, aktualisht po trajtohen 201 pacient, 17 në terapi intensive, nga të cilët 8 pacient janë të intubuar. Aktualisht Shqipëria numëron 5257 raste aktive me koronavirus, ndërsa raste pozitive në total që nga fillimi i pandemisë janë tashmë 12666. Ndërkaq Ministria e Shëndetësisë ka vijuar sërish apelin ndaj qytetarëve të tregojnë të kujdesshëm dhe të respektojnë masat e kufizimet në mënyrë që të frenohet përhapja e virusit të rrezikshëm SARS-CoV-2. Gjashtë dhe të gjashtë raste të reja me koronavirus janë regjistruar në 24 orët e fundit në Kosovë nga 503 testimet të kryera për personat të dyshuar të prekur. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik gjatë përditësimit të të dhënave raportoi se në total numri rasteve pozitive ka shkuar në 15208 raste nga 63110 persona të testuar në virusin SARS-CoV-2. Rastet pozitive ditore janë shpërndar përkatësisht me 22 raste të reja në Prishtinë, me 8 raste në Gjilan, 7 raste në Deçan, me nga 5 raste në Ferizaj dhe Podujev, me nga 3 raste në Fush Kosovë, Kamenic, Pej, me nga 2 raste në Gjakove, Suharek dhe me nga 1 rast në komunat Drenas, Istog, Klin, Klokot, Rahovec dhe Vushtri. Lajmi mirë është se në 24 orë Kosova nuk ka regjistruar asnjë viktim, duke bërë që numri vdekjive nga COVID-19 të mbetet në 615. Gjithashtu vazhdon të rritet numri të shëruar ku në 24 orë janë shëruar nga virusi rrezikshëm 141 pacient, duke çuar kështu në total numrin e të shëruarve deri më tani në 12815. Ndërkohë që raste aktive me COVID-19 Kosova numëron aktualisht 1778. Kryetaria e bashkisë së Vlorës, Voltana Ademi, është infektuar me COVID-19. Kryebashkia ka si është marrë tamponi ditën e djeshme, ndërkohë që përgjigja ka dalë ditën e sotme. Voltana Ademi ka temperaturë 37.5 gradë dhe prej një jave nuk ka shkuar në zyrën e saj. Nuk dihet akoma se ku mund të ketë marrë virusin kryebashkiakja, por dyshohet se mund të jetë infektuar gjatë takimeve me komunitetin. Kryetarja e bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Pas shqetësimeve shëndetësore të ndjera ditët e fundit, ajo ka kërkuar kryerjen e testit nga epidemiologët e shëndetit publik të Shkodrës, të cilët i kanë bërë tamponin para drekën e së hënës. Ndërkohë, mëngjesin e kësaj të martë, përgjigja e mbërritur ka qenë pozitive dhe Ademi do të vijojë të qëndrojë në shtëpi e izoluar dhe pa kontakte me pjesën tjetër të familjes. Ajo ka konfirmuar se nuk ndjen fare shqetësime të mëdha, por kishte kërkuar testin sepse prej 3 ditësh kishte pasur lodhje dhe pa koll, gjë që e ka bërë të dyshojë se mund të jetë infektuar. Ademi nuk di të thotë se ku mund të ketë marrë virusin, pasi gjatë gjithë javës që lam ka patur një sër takimesh me komunitetin, çka edhe një prej tyre mund të jetë bërë mbartës i tij. Mësohet se kryebashkiakja për shkak të agjendës nuk është paraqitur në zyre, por pasoi nuk ka patur kontakte të afërta me stafin që të kërkohet mbydhja e bashkisë. I vetmi komunikim i afërt ka qenë një mbledhje në prefekturë, ku ajo mësohet se ka qenë pranishme me maskë dhe ka mbajtur distancë me pjesën tjetër të pranishmëve. Gjithashtu, edhe në një intervistë të zhvilluar ditë më parë në një prej gazetave, ajo ka konfirmuar se ka ruajtur distancën. Më herët në bashkinë Shkodër kanë qenë pozitiv me COVID-19 numri i 2 i këtij institucioni, Emilia Koliqi, si dhe disa punonjës të policisë bashkiake dhe shërbimit social. Eci me të tjera informacione, gjykata e Durrësit ka lënë në burg 3 nga 5 të rinjtë të arrestuar për vrasjen e 39-vjeçarit Armando Baboçi alias Gjini dhe plagosjen e djalit të tij Erald Gjini. Masën e sigurisë arrest në burg, gjykata e dha për Klodian Dacin, Henri dhe Sergio Tatasin, ndërsa për Endrit Simon dhe Kastriotin u dha masa e sigurisë arrest shtëpia. Gjykata e Durrësit ka lënë në burg 3 nga 5 të rinjtë arrestuar për vrasjen e 39-vjeçarit Armando Baboçi dhe plagosjen e djalit të tij Erald Gjini. Masën e sigurisë, arrest me burg, gjykata e dha për Klodian Dacin, Henri dhe Sergio Tatasin, ndërsa për Indrit Simon dhe Argit Kastriotin u dha masa e sigurisë arrest shtëpie.
Klodian Daci, Henri Tatasi dhe Sergio Tatasi akuzohen për vrasje në bashkëpunim, ndërsa dy të tjerët për mos kallëzim krimi. Çështja u gjykua nga Vladimir Skënderaj, ndërsa prokurori ishte Drini Pali. Ngjarja e rëndë u shënua të premten me 18 shtator, ku dy grupet u përplasën me njëra tjetrën. Burimet nga grupet hetimore bëjnë me dije se sherri kishte nisur 2 orë para vrasjes dhe më pas janë rikthyer sërish në vendin e konfliktit, ku edhe ka rinisur sërish sherri. Ata që kanë qenë aty thonë se i ngjante një skenë të filmave aksion, ku babe birë kanë tentuar të largohen, i kanë bllokuar rrugën me dy makina. Makinat janë përplasur me makinën e 39-vjeçarit dhe më pas janë qelluar me pistolet. Më pas, konflikti nga lokali ishte zhvendosur sipas banorëve drejt shinave të Ekurullës. Viktima Armando Bapoçi ishte me origjinë nga Laçi dhe prej disa kohësh banonte në Durrës. Shumë të afërm kishin menduar se ai ishte larguar për në Itali, ku do të zhvendosej për të jetuar. Bapoçi ishte baba i 4 fëmijëve dhe më i madhi 19 vjeç, më i vogli një djalë vetëm 2 muajsh. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vendosur të konfiskoj pasuritë e Klement Balilit, i njohur ndryshe si Escobari i Ballkanit, ku 40% e tyre do t'i kalojnë në pronësi shtetit. Mes pasurive të sekuestruara është dhe Santa Quaranta, resorti në qytetin e Sarandës, biznese dhe 16 apartamente nga 42.5 m² deri në 91 m². Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit vendosi konfiskim dhe kalim në pronësi të shtetasit të 40% të pasurisë të Klement Balilit. Prokuria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, bazuar në përcaktimet për parandalimin dhe goditjen e krimit organizuar, trafikimit dhe korrupsionit nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurive, ka kryer hetim financiar mbi pasuritë e shtetasve Klement dhe Bashkim Balili, si dhe të shoqërisë Balili & Co. SHPK. Në përfundim të shqyrtimit gjyqësor pas kërkesës për konfiskim të paraqitur nga prokuria e posaçme, gjykata e posaçme shkallë së parë për korrupsion edhe krimin e organizuar vendosi konfiskimin dhe kalimin në favor të shtetit. Një pjesë ideale 40% e pasurive njofton SPAK. Bëhet fjalë për trua me sipërfaqe 11.994 m² ndodhur në qytetin e Sarandës në emër të Balilit, kompani SHPK. Objekti i shkampi pushimit të punëtorve 4+1 kate me sipërfaqe ndërtimi 1.923 m² dhe sipërfaqe truadhi 13.000 m², ndodhur në qytetin e Sarandës në emër të Balilit and KSHPK. Truall me sipërfaqe 18.000 m² ndodhur në qytetin e Sarandës në emër të Balilit. Konfiskimi dhe kalimi në favor të shtetit në pjesën ideale të 40% të pasurive të ndodhura në qytetin e Sarandës në emër të shtetasit Bashkim Balili si më poshtë. Apartament me sipërfaqe 53.5 m², apartament me sipërfaqe 67 m², apartament me sipërfaqe 91 m², një tjetër apartament 52.5 m², apartament 57.m², apartament 52.5 m², apartament 57 m², apartament 67 m². Për administrimin dhe përdorimin e pronave të konfiskuara, gjykata ka ngarkuar agjencinë për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara në Tiranë. Me 7 majt vitit 2019, gjykata e krimeve të rënda dënoi me 10 vite burg Klement Balilin. Ai u shpall fajtor për 4 akuza, për akuzën e trafikimit të lëndë narkotike, gjykata dha dënimin 14 vite burg, për pjesëmarrje në grupin kriminal 2.6 vite burg, për akuzën e pastrimit të parave u dënua me 5 vite burg dhe për deklarim të rem, për fshehje pasurie u dha dënimi me 6 muaj burg. Në përfundim, në bashkim të gjitha dënimeve, Toga dhe Ziza e dënuan me 15 vite burg, por në aplikim të gjykimit të shkurtuar, dënimi i tij bëhet në 10 vite burg, ndërkohë prokuroria kishte kërkuar për Balilin 18 vite burg. Balili e apeloi këtë vendim përmes avokatëve të tij në tetor të vitit 2019, por apeli e rrëzoi kërkesën duke lënë në fuqi dënimin e dhënë nga shkalla e parë e krimeve të rënda. Klement Balili ka qenë për 2 vite drejtori i drejtorisë së transporteve në qytetin e Sarandës në vitin 2016, emëruar nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Pikërisht në këtë vit nisi dhe historia. Mediat greke në vitin 2016 pohuan se një sasi prej 700 kg kanabis sativa që u sekuestruan asa kohë në vendin Helen i përkiste Klement Balilit, të cilën e quajtën edhe Escobar i Ballkanit. Hetimi për Balili në Greqi është bërë nga DEA amerikane dhe policia greke. Në këtë hetim, DEA amerikane, policia greke
janë asistuar dhe nga policia shqiptare. Balili të vetë mendali publike ka në vitin 2016 duke mohuar akuzat e drejtësisë greke dhe më pas u aratis. Pasi u shpall në kërkim, ai është pronari disa bizneseve duke filluar nga Santa Quaranta në Sarant, Hotel Olivia në bregdetin e Butrintit, ndërkohë që së bashku me vëllëhizrit e tij ka qenë pronari shoqërisë së sigurimeve private Balili SHPK në qarkun e Vlorës dhe disa bizneseve të tjera. Për arsimin e Balilit nuk kanë munguar edhe qëndrimet e selive diplomatike. Ish ambasadori amerikan Donald Klu gjatë mandatit që shërbeu në Shqipëri e cilësoj peshkimat. Këngëtarja Fjolla Morina doli sot para gjykatës ku u njohë me masën e sigurisë. Gjykata e Kuksit dhe masën e sigurisë arrest shtëpie për Fjolla Morinën, së bashku me të për masë është edhe biznesmeni nga Kosova që jeton në Belgjikë, Fisnik Sula, si dhe shoferi këngëtares Fitimuj, të dy këta të fundit u lan arrest në Burg. E braktisur nga familia dhe fansat, Fjolla Morina mëngjesin e kësaj të martes zbriti pa pranga nga furgoni policisë, ndryshe nga dy djemtë që u arrestuan me të në makinë, të cilët ishin të prangosur. Me syze dije dhe mask në fytyrë si mask kundër COVID-19, flokët e kapur gërshet dhe me një fustan të gjatë, Morina u paraqit në gjykatën e Kuksit. Vendimi për masën e sigurisë ishte parashikuar të jepet në orën 08:20 të mëngjesit të kësaj të marte, por seanca u shty fillimisht për në orën 13, më pas 13:30. Duke vlerësuar të lishëm arrestimin, avokatja kërkoi mas lehtësuese të arrestit shtëpiak me argumentin se njëra armë që këngëtares ju gjetë nga policia në çantë teksa hynte në Shqipëri përmes pikës kufitare të Morinës ishte pistolet çakmak, ndërsa tjetra zhurmuese. Prokuroria kërkoi praninë e gjinekologut në seancë për të faktuar nëse eko e shtatzanis i përket apo jo Fjolla Morinës. Nëse këngëtarja e njohur nga Kosova është shtatzana, atëherë prokuroria argumentoi se duhet të qëndrojë në mas arresti shtëpie, duke paraqitur një kontratë qiraje banese ose të jap garanci pasurore 5 milion lekë të rinj për të gjykuar në gjendje të lirë. Në gjyq u paraqitën dhe dy shoqëruesit e saj që ndodheshin në makinë, biznesmeni 29 vjeçar me origjinë nga Gjilani, që jeton në Belgjik, Fisnik Syla dhe Fitimuj, shoferi personali Fjolla Morinës. Këngëtarja, e cila u kap me 9 shtator në Morinë, tha se nuk e dinte që kishte dy pistoleta me vete në çantë. Para hetuese Fjolla Morina shprehur se pistoletën ja kishte bërë dhurat një miku i saj nga Gjermania, i cili nuk jeton më. Shqipëria dhe Maqedonia Veriore nuk kanë ende një datë për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare të integrimit të Bashkimit Evropian. Ndërkohë në Këshillin Evropian vijnë diskutimet për kornizën e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore, pasi vendet anëtare kanë paraqitur vërejtjet e tyre. Shqipëria dhe Maqedonia Veriore nuk kanë ende datë për zhvillimin e konferencës së parë ndërqeveritare të integrimit, e cila shënon fillimin zyrtar të negociatave me Bashkimin Evropian. Pengesë kryesore për të dy vendet është kriza e koronavirusit dhe tensionet mes Greqisë dhe Turqisë në Mesdhenjën Lindor. Ndërkohë, në Këshillin Evropian vijojnë diskutimet për kornizën e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore, pasi vendet anëtare kanë paraqitur vërejtjet e tyre. Në bazë të metodologjisë së re të zgjerimit, korniza është dokument i kyçëm mbi të cilin Shqipëria dhe Komisioni Evropian do të hapin kapitujt e negociatave. Ndonëse përgatitja e kornizës së negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore është drejt fundit nga zyrtarët evropian, çështja e zgjerimit nuk është përfshirë fare në agjendën e Këshillit të çështjeve të përgjithshme. Deri tani dihen vetëm se Komisioni Evropian do të paraqisë më 6 tetor raportet e progresit për vendet kandidate. Si Shqipëria, ashtu edhe Maqedonia Veriore presin një datë për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare të negociatave, dhe duket se për të dy vendet procesi është në krizë. Shqipëria ende nuk ka zgjidhur mosmarrveshjet e brendshme politike, ku shumica lidhen me reformën zgjedhore e për të cilën nga Bashkimi Evropian kërkohet miratimi me konsensus. Nga ana tjetër, institucionet e larta të drejtësisë, si gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë, janë ende jashtë funksionit. Maqedonia Veriore nuk ka probleme të tilla, por fqinjë i saj Bullgaria ka ngritur pretendime për çështjen e gjuhës dhe të minoriteteve. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë për çështjet evropiane Nikola Dimitrov ndodhet në Bruksel për takime me zyrtar të lartë gjatë Këshillit të çështjeve të përgjithshme. Nga Shqipëria nuk ka asnjë përfaqësues në Bruksel dhe nga Gjermania, vendi i cili mban kryesinë e radhës së Bashkimit Evropian,
Kryeministri i vendit Edi Rama tha se çështja e negociatave lidhet me dinamikat e brendshme të vendeve anëtare. I vetmi zyrtar i shtetit shqiptar që ka filluar takimet është kryenegociatori Zef Mazi. Mësohet se të njëjtën 24 shtator ai do të marrë pjesë në një seancë zgjimore jo formale në Komisionin e Politikave Europiane të Parlamentit Italian. Policia e Kavajës ka publikuar pamjet e arrestimit të 45-vjeçarit Riza Aliu, i cili pak ditë më parë qëlloi me thik besnik Çelmetën 60 vjeç. Përveç besnik Çelmetës, zbulohet se është dhunuar nga Riza Aliu edhe një piti i pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja. I veshur me një kanatjere me pantalona të shkurtra, policia ka arrestuar 45-vjeçarin Rizan Aliu në ambientet e brendshme të një apartamenti. Rizan Aliu qëlloi me thik dhe dhunoi në mënyrë barbare 60-vjeçarin besnik Çelmeta në një lokal në Kavaj sepse ishte ofenduar pse ai kishte thënë të mos hillte mbeturinat. E gjithë ngjarja ndodhi brenda një lokali. Policia ka publikuar momentin e arrestimit dhe shoqërimin e tij në polici. Përveç besnik Çelmetës, zbulohet se është dhunuar nga Riza Aliu edhe një piti, pronari lokalit ku ndodhi ngjarja. Mari Glen Aliu ka bërë gjithashtu kallëzim, pasi ka shpjeguar në polici se xhaxhaji i tij, Rizan Aliu, ka qelluar me thik 60-vjeçarin dhe më pas kur ai ka hyrë për t'i ndarë, e ka dhunuar dhe atë, duke marrë një dëmtim në kofsh. Edhe Mari Glen Aliu është trajtuar në spitalin e Durrësit. Ndërkohë, është pyetur si person që ka djeni edhe bashkëtuesja e Rizan Aliut, Elira Rashalzi, e cila ka deklaruar në polici se bashkëton me Rizan prej 5 vitesh dhe ka qenë djeni të konfliktit të tij me fshinjen besnik Çelmeta. Ajo ka thënë se nuk ka qenë pranishme në kohën e ngjarjes, por ka folur në telefon me bashkëtuesin dhe ka kërkuar që të dorëzohet në polici. Por nga ana tjetër, në pamjet filmike të siguruara nga policia, rezulton se Edlira Shallazi ka qenë përpara lokalit në momentin e ngjarjes dhe është larguar me Riza Alian, pasi ai ka dalë nga lokali me thikën në dorë. Rizan Aliu akuzohet për veprën penale të plagosjes së rënë dhe mbajtjes pa leje të armëve të ftohta. Do të ecim me të tjera informacione. I dërguari special i shtëpisë së bardhë për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell tha se në muajt në vijim Shtetet e Bashkuara të Amerikës do dërgoj një ekip për të krijuar dy studime fizibiliteti për krijimin e vendeve të punës. Sipas kryeministrit kosovar Abdullah Hoti, kjo tregon seriozitetin e presidentit amerikan Donald Trump në realizimin e marrëveshjes së arritur me 4 shtator. Ne shpresojmë se zhvillimi ekonomik dhe krijimi i vendeve të punës do të ndryshojë peizazhin politik të rajonit. Presidenti Donald Trump më tha, shko dhe në shkruaj një marrëveshje që bazohet në krijimin e vendeve të punës, kështu deklaroi dërguari i posaçëm i shtëpisë së bardhë për dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, Richard Grenell. Ai tha gjithashtu se në muajt në vijim Shtetet e Bashkuara do dërgojë një ekip për të krijuar dy studime fizibiliteti për krijimin e vendeve të punës. Marveshja unë nënshkrua nga Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe Adam Bohiler, kryeshefi ekzekutiv i Korporatës Ndërkombëtare të Financave dhe Zhvillimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe synon përfundimin e shpejtë një marveshje të re për nëzitimin e investimeve Kosovë-SBA. Si pas Kryeministrit Kosovar, Abdullah Hoti, kjo të regon seriozitetin e presidenti Amerikan Donald Trump në realizimin e marveshjes arritur me 4 shtatorë. Kishim bisedë të gjerë dhe detajuar për të gjitha pikat e marrëveshjes. Do të lëvizim shpejt për realizimin e kësaj marrëveshjeje. Para nënshkrimit, presidenti Hashim Thaçi dekoroi me medaljen e presidenciale të meritave ambasadorin Richard Grenell, moment i cili u shoqërua me të qeshura pasi përkthyesi hasi vështërsi në përkthim. Nga Prishtina, delegacioni amerikan pritet të ultojë në Beograd ku do të takojë presidentin Aleksandar Vučić dhe kryeministren Ana Brnabić. Më pas ata do të vizitojnë Greqinë dhe Izraelin. Pas vizitës disa orëshe në Prishtinë, i dërguari posaçëm i shtëpisë së bardhë për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell së bashku me delegacionin amerikan që e shoqëronte ka mbërritur tashmë në Beograd. Për të prirur delegacionin amerikan në aeroport ka dalë kryeministrja serbe Ana Brnabić dhe ambasadori amerikan në Serbi. Ambasadori amerikan Richard Grenell dhe kryesuesi i delegacionit Adam Boller kanë përfunduar vizitën e 21 shtatorit në Kosovë dhe në mbrëmje kanë mbërritur më njëherë në Beograd. Sot nisi vizita e tyre zyrtare në Serbi për zbatimin e marrëveshjes së 4 shtatorit. Kryesisht Grenell do të takohet me presidentin Vučić dhe kryeministrin Brnabić për zbatimin e marrëveshjes së 4 shtatorit. Nga Prishtina Grenell ishte i qartë se nuk do fjalë boshe, por një zbatim konkret të marrëveshjes.
por ndërkohë prej nënshkrimit, sinjalet për shkelje dhe mosbastim të marrëveshjes kanë ardhur nga Serbia dhe jo nga Kosova. Vučić duket se nuk ka ndalur fushatën e mosnjohjes siç parashikon marrëveshja, kur falenderoi në takim ambasadorit palestinez që shteti i tij nuk njihte Kosovën. Si dhe për alodimit që në rase Izraeli njef Kosovën, Serbia nuk ka për të hapur në Jeruzalem ambasad, edhe kjo një prej pikave që hyn tek marrëveshjet politike. Ecim me të tjera informacione, do të kalojmë në zhvillimet nga bota. Referendumi dytëtor për shkurtimin e numrit të parlamentarëve ka marrë përkrahjen e shumicës së qytetarëve italiane. Zgjedhjet rajonale ndërkohë nuk kanë rezultuar më të mira për partinë e opozitarit Matteo Salvini. Italianët kanë votuar për shkurtimin në 23-ën e numrit të parlamentarëve dhe i kanë dhënë votbesim koalicionit qeveritar në zgjedhjet e pjesëshme rajonale. 69.6% të italianëve përkrahin të hënën uljen nga 946 në 600 të anëtarëve të dy llojeve të Senatit dhe të deputetëve. Partia propozuese e referendumit Lëvizja Pesyet në koalicion me Partinë Demokratike e konsideruan rezultatin historik dhe premtuan një sistem ligjvënës më efikas, më pak burokraci dhe kursimin e miliona eurove nga paga politikanësh çdo vit. Gjatë dy ditëve votimi i kryeopozitarit Matteo Salvini me kandidatët e Partisë së Djathtë dhe Liga nuk arritën dot të thyen hegemoninë e të majtëve. Madje e nxori më të fortë qeverinë qendrore. Grupimet e djathta dhe të majta morën secili nga tre guvernatorë rajonesh, por më i rëndësishmi është ai i Toskanës, i cili qëndroi sërish në udhëheqjen e demokratëve. Kryedemokrati Nikola Zingaretti deklaroi pas rezultateve paraprake se partitë e koalicionit qeveritar do i kishin fituar të gjitha rajonet italiane nëse edhe aleatët do të kishin strategji të njëjtë me të. Ndërkohë Salvini tha se ai nuk do të kërkojë zgjedhje të parakoshme sepse megjithatë qendra e djathtë vijon të udhëheqë 15 nga 20 rajone italiane. Partia e tij Liga, edhe pse më popullorja në Itali, po humbet rregullisht për krajën që prej largimit nga pushteti vitin e kaluar. Me gjitha masat e votimit në kushtet e pandemisë së koronavirusit, pjesëmarrja në zgjedhjet rajonale dhe të referendumit e kaloi nivelin 50% të qytetarëve me të drejtë vote. Italia zgjodhi guvernatorët e rajoneve të kampanjës Liguerias, Marques, Puljas, Toskanas, Venetos, bashkë me kryebashkiakët e gati 1000 qendrave të tjera. Turqia ka mohuar akuzat e bëra nga Bashkimi Evropian për kontraband armësh drejt Libris. Në reagimin e saj, Ankaraja shprehet se ania po transportonte madhra dhe ndihma humanitare. Ministri i Jashtëm turk e ka quajtur këtë vendim të padrejtë në kohën ku përbohen përpjekje për të ulur tensionet në mesdhe. Turqia ka reaguar ndaj sanksioneve të vendosur nga Bashkimi Evropian pasi u akuzua në një anije madhrash transporte armë drejt Libris. Reagim ky që vjen pasi BE-ja ndaloi punën e një anije madhrash turke, me akuzën se po përdor anijet e saj për të kontrabanduar armë në Libi. Ankaraja ka mohuar këtë akuzë për kontraband armësh, duke treguar se anije po transportonte ndihmë humanitare. Ministri i Jashtëm turk e ka quajtur këtë vendim të padrejtë në kohën kur po bëhet përpjekje për të ulur tensionet në mesdhe. Në një kohë kur po bëhet përpjekje për të ulur tensionet mes dhëun lindor, është jashtëzakonisht e trishtueshme të marrësh një vendim kaq të gabuar, tha ministri i jashtëm turk në një deklaratë, duke përmendur sanksionet e vendosura mbi Avrasia Shipping. Tensionet janë ndezur që në fillim të muajit gusht, kur anije turke nisi lindrimin e Egje për të kryer kërkime. Pala greke kërkoi që Turqia të mos kërcënonte dhe në krah i doli BE dhe Franca. Tensionet e kanë kthyer Egjeun lindor në një zonë të minuar, e cila rrezikon që të kthehet në një arenë lufte në Europë. Në konflikt kanë hyrë edhe dy superfuqi, si Franca dhe Rusia. Franca është rreshtuar në krah të Greqisë. Diplomati i lartë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka deklaruar se kryediplomatët e vendeve anëtare të bllokut nuk kanë mundur të arrijnë një marrëveshje mbi sanksionet kundër Bielorusisë. Ndër të tjera, Borrell tha se çështja do duhet të konsiderohet nga krerët e vendeve dhe qeverive në Këshillin Evropian gjatë kësaj jave. Bashkimi Evropian nuk arriti sërish të miratoj sankcionet që synojnë personat e përfshirë në mashtrimin zgjedhor në Bielorusi, për shkak të mosmarrveshjes së vendeve anëtare në një takim të ministrëve të jashtëm në Bruksel. Edhe pse ka një vullnet të qartë për të miratuar ato sankcione, nuk ishte e mundur të bëhet sot, sepse nuk u arrit unanimiteti i kërkuar, tha kreu i politikës së jashtme të BE-s Josep Borrell. Kipraja nuk është kundër sankcioneve ndaj Bielorusisë, por nuk mendon se duhet të shtojë votën e saj për t'i bërë ato të mundshme, shtoi ai.
Kërë diplomati Europian theksoj se ende nuk ishe në diskutim nëse emri presidentit Bielorus, Aleksandr Lukashenko, do të ishte apo jo në klisën e sankcioneve. Sot lideria në mërgime opozitës Bieloruse Zlatana Tikanoskaja, tha se bashkimi Europian duhet të ndërmarrë veprime me më shumë kurajo kundër presidentit Aleksandr Lukashenko. Ajo i bëri thirrje ministrëve të jashtëm që të jenë më të ashpër dhe të vendosin sankcionet e premtuara kohë më parë. BE ka hartuar një listë me rreth 40 persona të cilët mund t'i ndalojnë udhëtimet dhe t'i ngrejë asetet si kundërpërgjigje ndaj zgjedhjeve të konstatuara që i dhanë Lukashenkos mandatin e gjashtë edhe pse presidenti nuk është pjesë e tij. Të nderuar të rishikues, kemi mbërritur në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkëmiro takofshim.